Tash më është bërë qartë se pushteti po diskuton për të marrë aleancën për shqiptarët në qeveri. Edhe kreu integriste Vali Ahmeti tha se ka pasur takime me përfaqësues të aleancës për shqiptarët dhe se janë në bisedime, por shtoi se ende është herë që të flitet për një epilog konkret. Me aleancën takimet, ose me përfaqësues të tyre, i kam bërë unë, ka bërë takim edhe Kovacevski me zotin Taravari. Do të shofim se çfarë epilogu do ketë nga bisedimet që do bohen në mes palëvet. Është e gashme vëdhejit të ishtë nga më një ministri për të adhona shës? Akoma nuk është biseduar për detaje dhe nuk mund të paragjykoj tani për tani, sepse është një proces në zhvillim e sipër. Takimi me Safmetit dhe përfaqësuesve të aleancës për shqiptarët e konfirmojnë edhe nga kjo parti, por duke mos shpjeguar se cila ka qenë tema e takimit. Ne kemi kanale komunikimi në vazhdimësime të gjitha partitë politike. Në këtë drejtim ka pasur takim nga të deleguar të kryetarit ushtrues detyre për takim edhe me BDI-n. Kësi lloj komunikimesh do të vazhdojmë të kemi me të gjitha partitë politike, e në veçanti komunikim intenziv do të ketë me partitë politike shqiptare. Por nga ana tjetër, zëdhënësi i LSD-MS Darko Kaevski shtoi se takime me Skovacevskit dhe Taravarit nuk ishte ftesë që AŠ të hyjë në qeveri, por të mbështetet procesi evropian. Evropski pat e nešto što treba zajednički da go ostvarime i site politički partiji imamo odgovornost. I tokmu vo taa nasoka e i povikot na predsedatelot Kovacevski site da zastaneme zajednički za evropskiot pat i da ги podržime site procesi koji što se potrebni za čas poskoro Republika Severna Makedonija da bide del od Evropskat Unija. Edhe si pas zëdhënësit të BDI-s Bujar Osmani, në këtë fazë me AŠ-n po diskutohet për vlerësimin e momentumit politik. Se a do të kaloj kjo në fazë të dytë që do të thotë marrëveshje për koalicionin formal ose jo, kjo tashmë varet nga vlerësimet e fazës së parë, përfundoi Osmani.